ishte shaka. Ja që ndodhi në një stacion zjarë fiksish, kur morën telefonatën e krye Ministres. Nuk ndodhë shpesh të të marë në telefon Kryeministria e vëndit, dhe kur ndodhë se merë serozisht që në anën tjetër të receptorit është pikërisht numri i një qeverisëse. Një rast i tjilë ndodhi dhe në Gjermani, ku kancelaria Angela Merkel telefonojnë në një stacion zjarë fiksish për t'i falenderuar për punën e bërë gjatë pandemisë por duke e marë si një telefonat rëng, ata janë byllën. Merkel i telefonoj departamentit kundër zjarëve, por shefi i shërbimit mendoj se po bëjë fjalë për një shaka të njërës nga radiot lokale, dhe kështu janë byllë telefonin. Më vonë telefoni i ra për sëri dhe ishte një thirje nga zyra e shtypit të kancelareth. Duke sharuar se më parë, ishte vet Angela Merkel që i kishte marë në telefon. Gjithsesi kryeministra gjermane nuk nguroi të telefononte sërish për t'i falendëruar për punën e tyre. Ajo mësoi nga mediat se zjarfiksit në Bergen, pasi u testuan pozitivisht për koronavirus, vendosën të hynë vullnetarisht në karantinë.